Çdo njeri e ka një çmim. E neve shka na duhet, është duhet veç me kqyr me gjetë atyve ku i dhem. Ah, Dion, Dion. Di qysh s'po muj me besu ka pi di shto sen, ej. Si aktor Hollywoodit, veç edhe kamerat më të sill për rreth. Koleg, që kjerë i dyshim? Ah, policia e, Ram. Cet, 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 shpejt. Gështaja! Hajde një gështaja! Bujrëm gështaja! Pis qantën ama, ta kryna pa telash. Po që ata jem të thonë me koni hap për atina. Jo me të prit kur po të godet. Po, O Ariani, apet na ka sulmu! Po si hije? Vish kur e kom pa që më dul për mas, edhe ma mërë qontën. Kaloj, nuk po të zamë ardha i mu. Kur, ma në shpi të vetën, s'ko me guzu me hile e marrë këtu. Kështë me sa. Më thonë, sinqerisht, a më nënë që këna po mirë që jena nisë? Po, Pa minu hiq. Më nejtë në vend, në këshin shtin grush shumë shpejt. E në lëvizje e kemi edhe një frymë ma shumë. Mos harro që edhe kjo bjen në sytë policisë, e na jena në përcjellje. E që ki puna që ke një shpi të policisë? Mos se përsërit më mos atë fjalë. Jo me zor. Hajde sa arrim këtu, hajde ta shohim pak bishën, një janë një ushtimën. Per ti varfëri.